unë konsideroj sukses faktin që jeni këtu edhe që unë jam. Unë mendimin e kam marrë dhe më vjen keq të them që ti je në listën e atyre të cilët për pak nuk janë futur në kategorinë time. Besoj që do të vazhdosh të punosh. Patjetër. Besoj që kjo do të jetë ndoshta një motiv edhe më i madh për ty. Po. Edhe besoj që do të shoh prap në X Factor në audicionet të radhës. Shumë suksese. Ciao. Nuk e prite këtë vendim? Jo, se prita. Ishte shumë i përgatitur shpirtërisht do ishe në katërshën e tunës? Po. Çfarë mendon që nuk shkoi? Vetë emocionet e patën probleme. Ej, Genti, mos e merë kaj seriosisht, e shof që një ngarkuar emocionalisht. Unë jam këtu që të të mbështes tani, po kjo nuk është një dramë e madhe jetës, sigurisht, ka një moment zhgënjimi, po që mund të ka përcehet me mendimi që ti mund të rikthesh përsëri mbas një punë të fortë, një vjeçare edhe ne të prisim edicionin e katërt. Patjetër. Me optimizëm? Po.